kuadër të festave të nëntorit në ambientet e teatrit Skampa u zhvillua konkursi historisë BE, një dritare hapur për Shqipërinë midis katër shkollave nëntëvjeçare. Ky konkurs u organizua nga përfaqësues të Bashkimit Evropian në bashkëpunim me Bashkinë Elbasan, ndërsa kishte si qëllim pjesëmarrjen e nxënësve. Motivimin e tyre, rritjen e tolerancës dhe kapërcimin e barrierave të mentalitetit. Në këtë aktivitet ishte prezente edhe prefektja e shërgut e Elbasanit Majlinda Peza, e cila në fund të konkursit shpalli dhe shkollën fituese, atë nëntëvjeçare Luish Gurakuqi. Ndërkohë në gar ishin dhe shkollat Alia Gjahu, Fejzulla Guranjaku dhe Adem Krasnishi, me nga 5 nxënës përfaqësues. Pyetjet e zhvilluara nisën nga ato më të lehtat, si e vërtet e gabuar për kufizimi i koncepteve ose figurave historike, dhe deri tek më të thelluarat si pyetje analizuese dhe pyetje me alternativa. Ndërkohë që përgjigjet e nxënësve vlerësoheshin nga juria e përbërë nga Elbana Zenel Hoxha, Çeli Kreka dhe Hyrgen Xhyra, ndërkohë që drejtori i kulturës në prefekturën e qarkut të Elbasanit, Blendi Gremi, theksoi se këto konkurse ndihmojnë në zhvillimin e brezit të ri. Gremi jep më tepër detaje rreth organizimit të konkurse. Atëherë ky është një aktivitet që është organizuar, domethënë, nga zyra vendore e arsimit Elbasan, me mbështetjen e Këshillit të Qarkut dhe Bashkisë Elbasanit. Është një aktivitet që ka një rëndësi të veçantë, pasi ne promovojmë vlerat më të mira të historisë tonë, po edhe të historisë, domethënë, për atë të Bashkimit Evropian, ku kanë marrë pjesë relativisht një numër i konsiderueshëm nxënësish, domethënë, dhe disa ishin 15 shkolla që konkurruan dhe sot jemi në natën finale, u marrin pjesë 4 shkolla. Këshilli i Qarkut Elbasan ka një politikë të pasaj përket sidomos pjesës promovimi, si që thashtë, të nxënësve, po edhe të shkollave, po edhe të arsimit, po edhe të historisë të popullit tonë. Dhe sot, edhe në kuadër të festave të nëndorit, pasi nesër jemi ditën e flamurit, ne bëm këtë aktivitet që sot besoj, do më dhënë që do nxjerrë dhe fitusit e ti. Konkursi u mbyll me dy këngë nga Francesca Casa, nga Qendra Kulturore e Fëmijëve.